Këshilli i lartë i prokurorisë shtyua fatin e pranimit prokurorëve kandidat për në SPAK deri në datën 21 shkurt, por në mbledhjen e fundit antarët kanë ngritur një shqetësim, mungesën e aplikimeve. Sipas antarëve të KLP-s, një tjetër element që mund të ketë ndikuar në mosshfaqjen e interesit për të kandiduar është paga mujore, e cila sipas parashikimeve të tanishme ligjore është vetëm 7000 lekë më lart për prokurorët e SPAK-ut sesa për antarët e prokurorive të zakonshme në rrethe. Në mbledhjen e datës 6 shkurt në rend të ditës ka qenë vendimi për shtyrjen e afatit të aplikimeve. Krahas këtij verdikti, që është miratuar me shumicë votash, diskutimi kryesor ka qenë mungesa për një rritje të pagës mujore të prokurorëve të SPAK-ut. Antarët e këshillit nga prokuroria si Kostaq Beluri apo Antoneta Sevdari janë shprehur se një mënyrë për të nxitur aplikimet nga kandidatë cilësor është rritja e pagës së prokurorëve të SPAK-ut. Duke qenë se ata do të heqin dorë nga privatësia, pasi do të kontrollohen duke përfshirë edhe rrethin familjar, si edhe do të hetojnë vepra penale si korrupsioni i zyrtarëve të lartë dhe krimi organizuar, antarët e KLP-s kanë propozuar nisma ligjore për rritjen e pagës. Kryetari i KLP-s Gent Ibrahimi ka njoftuar gjatë diskutimit vendosjen e kësaj çështjeje në rendin e ditës të mbledhjes ardhshme të këshillit. Ibrahimi theksoi se ndryshimi i ligjit për SPAK-un do të ishte një nismë e vështirë në këto momente, por ai ka shtuar se do të eksplorohen mundësi të tjera ligjore për ndërhyrje në këtë rast. Deri në momentin kur afati i parë po skadonte në KLP, ishin dorëzuar 15 kandidatura nga prokurorët, aq sa është parashikuar të jetë edhe organika e SPAK-ut.